është shtje e shikus të ndëror, më ndosh me menu para fillimit të pjesës e dytë, shka me fol për me i falenderu gjithë patriotet shqiptar që në kujdes për ne. Edhe shumë afshtimi boni tekst që mi mund mi majtë në mënd e mi u thonë juve që nja, neve na duhet ngritje e vetëdijes, shtrëngim i shkollimit dhe edukimit për një shtet të ëndrave që kemi pas në që tha trojet shqiptare, se për ndryshe qysh jemi humorista pa kryp, kështu si njerëz, që i marim senet ma i gare, nuk o që di që i parit mramim s'ka me nazon të ikë, sepse ja qelim terenin na armiqve edhe i nderojmë ata që se meritojnë këtu në për Kosovë, Shqipërinë, kudo. Politika vazhdan me u talë me popullin e vetë, si këne, si në Shqipëni, si kudo. Edhe na prapë kuku, këta jenë matë mirë se këta. Bolë mirë, thasha të thonjën e Mark Twainit, por improvizova palejen e ti, të shkrimtarit madhë. Politika lindi kur mashtru si par, takoj budalën e par. Pa, ama ti mu votin se unë të bëj, këta u knashen me kjerët veshen, po, veshen dhe me kune. Ka se dojmë shtetë, që zdojmë, ka gjindë që dojnë, e silojnë që ta që zdojnë. A pa të farë kontributi, diaspora, shqiptare, përgjësi në veçanti, sonë të falim për diasporën e Amerikës, një 100 e sa vite, që si e nalë njerëzit të kontribu, e të dhonë, e të thonë një unë i japë $1 milion, ti sa, po si komën e $1 milion, jepi si unë i japë për ty, ti bi pa, po, a mi jepë ti për mu unë ti paguj, që shtu kanë bo shqiptarët, në për Amerikë. Edhe në Evropë, po sot dhe patëm Amerikën. Na im dhe dushëri, falenderit shumë. Do më thonë, falenderojmë Naimin, a i për cilë të falat të gjithë shqiptartë, ku do që janë. Mua! Edhe pak shkojnë kuiz. Që, që e ko pas në këta të madhen? Ju pej. Ska nevoj për mirëmbajtje, sa është zoja vetës. Mastercard. Pagu ku dush, në përbotë. Që kresh e shmaka, që e ku kam të temi. He, këta në gjep, i këta në gjep. Unionet, Western Union, që të pajisini me këtë kartel të famshme. Sa ma shumë e përdoni, aq ma shumë fitoni. Qysh, sepse, ka plot marveshje me shumë firma në Kosovë. Kur bleni dhe paguni me UPay, cashback fitoni. Pra ju bje se animalirë, sepse është shpishëm e madhe, është botërore, Western Union, në Kosovë, me pranë, edhe në Kosovë, që është e mirë edhe vetë përveç shtetin, ku të kemi kësi brende të mdoja Amerikane. E, ta është bjogazoj në Londër, në Londër, Londër, në Anglijë mërë komplet, Britaninë e madhe me, do më thonë, Western Union ka fillu bashkëpunimin me postën Post Office LTD, LTD, në Britërinë e Bashkuar, pra në Britaninë e Madhe, edhe janë mbi 2600 zyrë në përkrejt Britaninë, Western Union, UPay. Faleminderit shumë. Po shkojmë te, po shkojmë te Dejan Gjakov që kusë të ndëruar. A shkojmë kresh Dejan Gjakov? Po Allah, 84 kilometra, na penisën pi kilometrit 83 film rrim që erdha. Jakova Housing të quhët që kë kompleks që këllë kanë si elmaketen, me rrugë, me kjera, gjelbrem sa dush, mundinimi bo proporcionalisht se kemi edhe kadrime tjera me siguri, edhe shiet sa ka gjelbrem, për ndërtim këtu mena s'pa folim, shfar kualiteti haj. Qështu do të duket projekti originali atje i madhi, i madhi, i madhi në Gjakov të tranziti. Super high class, pra kjo është maketa, e originali do tjetë një film i vërtet.
ka shumë banesa, ka pishta 10 vedenë, 150 metra, 4 orë, parkinge në toksore, fute, jenë Amerikë, kur hinë mama. Sepse edhe në gjë, djalin që i marën të sene, që i kontrakton njerëzit, mi apunu mirë për më do, ju si klient të knasho shumë. Jakova Construction, falimderit shumë, Jakova Construction. Përshkojmë të rjeti i madh, marketeve në për Kosovë, që quhet Interex, me sloganin e njohur ekstra mirë, ekstra lirë, por, mos harrojmë, do më thonë 36 pikat vendosën në shtetet e kryesore në Kosovë, organizon pra kjo Interex, kjo brand i madh, organizon edhe lojt madhe shpërblyse. Banes në deti me pamje ka deti, oho, hoq farlizeti, klenet kërstet kiameti, unë nuk noqa për veti. Po, pra, po, do më thonë, klientët, ata që blejnë në Interex, me njëherë bëhon kandidat për me fitu, banes në deti, bëjtë më sugut, 2 Citroena 00 të Marokit, 2 vetura, tash vishën kofsh, i pikën piqillit që me tëra edhe banesa 2 Citroena, leu ka pak qërve, me rëti banesën, ti Citroenin, ky qëtëri Citroenin, qëtërës i në 2, 3 Vespa, zëtnishi, na, uj, loqë, trotinet, aksi, vrrr, elektrik, 165 shpërblime tjera në pare cash. Krejt këto mund t'i fitoni vetëm duke blerë nga produktet e lojës që vetëm Interex i organizon. Interex, ekstra banes, ekstra shpërblime, ekstra gëzime, lumëturime, faleminderit, love e kini. Interex, Jakova Housing, UPayCard, Union Net, pra, Western Union. Art Motion, më sarroni, paketen Premium Plus, kush e ka? Fillo është kandidat për me fitu 10.000 euro çdo fund muj, ose fillim mujin tjetër që vjen. One, që kërë kam i dhonë, me që dërën e djathë, si ja para dyjave që fitoj, ajo zonja nga peja. Kush se ka paketen Premium Plus, shka me thonë tash, unë s'ka me fitu, jo marë fitone dhe ti, sepse shka ne merë me njëherë paketen Premium Plus, automatikisht, hinë emni aty për me fitu 10.000 e but, fiqë, sepse shpije madhe, Art Motion, kanale Lexisian e dini që kini aty sa të doni me kamionë, shumë ka kanale. Po, Art Motion, Interex, Jakova Housing, UPay. Oksigen. Teoman. Arë Valbushik. Jo, a? Ja, valla, paska, vishë këtë thotë, djallë. Së mu ka doke pak si i frët javën e kalune. Se është ku për një Japonia? Një Japoni? Shujt është se kvizi. A dhe tiftojme në skejnë, bendioni dashur... I dhezat. Që gjëmil, i dhezi. A të dheja gjëmil? A, të më thonë, kjo është orkestrë live. A, pëse rajshit ju jena playback? Pëse rajshit playback jena? Pëse rajshit? Arbeni omet me klarinet në goj. Ja, shikoni Arbenin. Stand by. Okej, vinë skenë, Zamira dhe Arditi. Mirë, mrava mirë se vini. Vishën të edukun se tjerë që shinkon këshin shajt mu edhe juve. Se metë Arbeni me shtu, Gjemili shtu, Astriti kështu, Valboni kështu. Zavira! A, ta shtu, po. Urna? Shtu ndeti veç. Ndeti dhe u shku, psa, zajmarë me nga rajtë, jam në filarmonia, keni mësu që t'fjell, filarmoni. Zavira, mirë se erdhe. Mirë si u gjitha. Hajtë, qka o profesioni uj? Profesioni gazetore. Më zbën e gore. Po. Po në fakt, studimet i kam përfundu në nivellin Bachelor Letërsi Shqipe në Universitetin e Prishtinës. Kajmak. E tash jam master në Fakultetin e Edukimit më Mësimdhënje Gjuhës edhe Letërsis. Po, po. Sa veta jeni? Në zanë që e krym. Me që të djallin, jeni shok, burë e gru? Jemi burë e gru. Më zbaj gore. Kanë zëgishtë. Shka kuzon e shtë. A e din qka është kja? Të së ke provu. Kom në i brej, kom plët shok që vuajnë nga kjo sindrom. Që i di dorët?
Ftojnë pranga moderne. Adipa... Kajtë bota përshkojnë në minimatika, për ti pjesë vokrojnë. Kështë të takë. Mirë që sa ka bukë sot. Pi bjanë që jam kardione. A për ta bje bukën me regëllë? Vorët. Po, shdo për da. Shidhë i gati. Kujne? Grus, zëmire. Në qëfar kuptimi me najtë gati? Po, ta është vorët shumë. A shkojnë me regëllë në qelinë tonë, e? A vanohet në erë për me hi në qelinë e vetë kë? Si gardianë në qelinë? Jo, jo, jo. Me bo mu vanu me metë me najtë qelinë tjetër najtë natë? Shka gjonë? Jenë elonë kuzhinë në najtë sanë qështu. Si dë një ma? Ajo minimumi. Qështë? Qëla ka qenë përjetimi, po maj ro, maksimumi? Oklogia. Oklogia është mi... Oklogia i vynë kësaj mi rejtë këta, po kështë ka përjetu vetë? Me najtë me një kohë, me najtë sanë qështu najtë gjenë. A po, a? Me cilën? Me të majtën, me të vazi. E djatën e mojshë është dërështë që pa bu më të bo nërvaz, a? Me shutu. Pe kesha, pe shesh që shpidim nga keshka. Ku pa në kohët kjo mas shumë ti? Presione. Shka thotë, far presioni pi bon? Jo, së pun lënë me flejt, jo, hajtë e këni anej, shtu. Shopen nga ko mërzi me bu shumë. Gjumën e kam problem. Ska faj pa shazotër se ka trasahat aty të këshyri në provitrida, apo? Veq i kemi në qafë librat, shu që e kemi një pikë përbasht. Aja është libring, nuk është shopping. Apo? Okej. Shka për lezori ma shumë? Për momentin, unë një këmë kësuj do librave që i kemi ledzua dhe në fakultet. Dino Buzotin, jam të ledzu për momentin Gruaja me Flotra. Ha! Gruaja me Flotra. Po, paraksoj... Asa mirë, gjitha shtrojnë mandë shka fulle, a? Po. Po, e këm ledzu marët edhe prillin, asyër riledzu, në fakt. A, okej. Përshka këtëse këm bo një loj krasimi me kanunin e lek duka gjinit një lidhja, po, jo diqka nuk këm zjerë, si për fundim. E, pikoj t'jini? E kamenicës, edhe martu me në klin. Kajt, du më thonë, qëfar libre jetë të ledzuti, kujdes, aja tha gruja me flotra. Burri, kloqë. Burri, kloqë. Ha? Burri me rëllë në balë? Ja se këmë njësë është. Ja se, ha. Jonë jam të ledzu bashkim Shej, unë është djalli Mehmet Shejhot. Po. E ishë kryeministrit komunist shqiptar. Po. Po këtë që në një farfur me ka denoncu prindin e vetë, edhe ju ka kundërvinë në një të tërstisë. Shpe ti doj ka vjerrit, kjo, qysh? Ja, ja, i dan, i dan. Që shkeshë se kajti mi ka e qëllojmë, që dhe sa rënda pijonë vetën aty. Shpirti e qëllë mas tibje. Mas kuj? Mas vjerrive. Mas vjerrive, po dhe, për që ata i kalonë në tetovë ata. Milion të lirë. Edhe arbeni po kishë. Kajtë be, oke, oke. Shka pa thëtë aty bashkimi? Interesant? Po, interesant, i ka dy vepra, dy romanët shkurtra, për vorën e prindit vetë që nuk e ka gjithë. Edhe atë të regojnë këtë periullën komuniste o post-komuniste, do me thotë që edhe vorët ja u ka shduk atyne që... A e përshkru në momentin e vetëvrasjes që quhët në opinion... Po, planërë ma shumë ka vetëvrasje. Thot, a? Po. Edhe vetë djali? A do me thonë vetëvrasje imponume me një farfurme, do me thonë që ka posë fjollë që u konë vrasje klasike, a e thotë që u konë një farvrasje e... imponume pej sistemit, qatë shumë sa kanë bu pishman këto që është gjallë në një farfurme, e kanë shtime ledzu atë farë deklaraten atë në kuvendin që e kanë mojt komunizmet, deri sa kanë pruti të vetëvrasja këto. A i përmend ta Beqir Balluku në Kadrija Zbiu, në Koqizo, i përmend atë në libra? Shka thot? Nëse s'ga bëjë hësë një kapë, në krejtë krejtë kryesur. Se atë masneja e arrestuin Bashkim Shehu në dhe nonën e Bashkim Shehut. Po, grune me metit, po. Edhe është bashkim Shehu pejtë porve, nështë ai vetë me shqiptor, që e ka denoncu prindin e vetë. Edhe kërë e kam pytë gjykatësit komuniste, a është fajtur prindi juaj, ata e kam posë për qëllim që a është, dhe me thonë spionë, a është në agenturat, apo në për agenturat huja, këtë thëtë po është fajtur, po a është fajtur sa i në ju në i farfurme, se vetë sistemi është i tilë, dhe me thonë kriminal. Nuk është fajtur për ato që për akuzonia. Po, e kam denu nëse nuk a bëjë ndonë vjetës e 10, kërë orë ku hajra mizalis, nëse nuk a bëjë e kam amnistu.
Po në gjojnë të rësante. Që e që farë djeme që i ka ka në për Kosovë, lezojnë se anë... Që sa mirë, në ajë sështë ta. Për ndirë. Këtë që asë i prejullë në Liba Interesanta dhe kinë një refime. Po, të amon ti, të lezu për qësit Burgosin e të përndjekin se të vyrë një farë teori e mi ditë para se më fut vetëm praktikë. Arketipje. Shka studion? Letërsi në dhonë, në letërsi atë në fakultetimi njoftë. Të cila shronin e njoftu? Të oja. Të bëja të burgi. Në harë të bëja të burgi. Qërbre, qëtora. Gjoker keni, beri një, edhe një ekstra keni. Okay. Vesh për që erdhe qështu. Ok. Fani. U bu. Shkoj në ashpi për qatë fjole në fundet, që e po. Pytja por, sa kilogram peshon toka? Ti prishim se, ju më shfarë, për raj. Se kësë në karo me motë. Hajde shkojmë, hajde përshkojmë Gjullet të shsi, gati që drejtë shkrim. Sa ditë javës mbarojnë me shkronjen e? Dy ditë javës, e enta dhe pramta. Sakt. E djelë që shkruat? E djelë. E djelë. Qaq. Bolmir, krejt dalash i shkruim. Do shkruin e shtunde, do e shtune, shtune. Ha? E marte, e martë, e mërkurë, që këtë kemi gjutarë. E hënë. E martë, a ko mirë? Po. E mërkurë, e entëte, e premëte, e shtunë dhe e djelë pa ën. Maraki jonë me shtu ënja. Ski shka bënë, futja i ën që aty se ma sigur. Me intuit. Hajde, ari është njësi matjeje e si përfaqe së tokës e barabart me sa metrë katror? Me 100 metrë katror. 10 me 10, bravo. Sa persona gjende në logon e UNICEF-it? Ti ki punu në UNICEF, ka punu dhe Dreni? A Drenis? Ja. Jo, a? Me sa e di? Shka për da mërë me, sa persona në UNICEF e për fëmijë? Mendoj që 4? Ja. Ose 6? Kushe din në logo të UNICEF-it? Dë për thot Ilberi. A, dë. Prej, kushe kush? Litmi me një trikur, apo? Me nonen, para dur. Bravo, me një gjithë gjokej. Thuj bëtë të zdrenë, falinderit. Sport! Si që, edhe ti mund është minimuza mirës. Se jeni qift simpatik. Si që uët ekipi basketbolistik që përfaqëson një qytet nga Kanadaja në NBA? Si të thëtë Zamira du Gjoker, lejmëru hë Sharben, mas i pëtike. Du Gjoker. Urna. Hajde. Toronto Raptors, kajtë për din. Fanderi shumë. Mirë dhe? A zonë, qytetit e lype. Se thamë në para ti Raptors. Po të thuje mërë burë. Drejtë shkën, kur nuk pëdim mi ratu që të farë sintaksën, përbojmë lëmsh mërë burë. Për të dytë vlimë. Pa habitem gjithë. Mbill nëse do të mbjellësh, ashtë si me grurë. Për një vetë, mbill nëse do mbisër e kulturë, të mbjellësh për gjithmonë. Lëmsh. Unë në më shkrua. A, po normal që mundësh. Hajde. Cili ta gjonë, qepi u bjellë e këto për në të ardhmen, gotë të zamirë, së të bëndë për një njëtë me bu me fitu arditi, për bje fjellë ardit, të kam qepi fitu ti, vëlla. Gotë të zamirës ajo të përnu. Hasmi. Zamirë! Nëse do të mbjellësh për një vetë, mbill misër e grurë. Nëse do të mbjellësh për gjithmonë, mbill arsim e kulturë. Natën e mirë Ardit! Bravo! Falënderit. Për Arditin, 4 pyetje, me cilën dorë përshëndesin ushtarët? Ushtarët me dorën e gjatë, po e demonstrojë kështu. Bravo! Nëmër 2, vazhdoje fjalin, qeni që len nuk... Nuk kafshon. Sakt. Cili është sporti me i hershëm i dokumentuar 15.300 vjet e go? Së është hudhja diskut? Këtë
Tu sportet që janë tashmë të shikuar janë të vonë, futbolli, basketbolli. Normal që po dalim dika tjetër. Kalerimi ose? Ja. Po të ndihmoj, jam ka të ndihmoj. A mundja? Yes. Bravo. Se di të vëmë. E katërta. Emrat Neil Armstrong, Michael Collins, Buzz Aldrin janë në një plak në hënë së bashku me emnin e një presidenti Amerikan. Kush është ai president Amerikan? Kennedy, më në fund. Si e i sigurt, ki Joker. Së di cëllim pe vlazër Aslani. Ha, ha, janë vlazër. Janë edhe ma armiqë se sa ju dy. Qikat miqës. Kush e din? Ilberi, po më ne e din. Ilberti? Edhe unë ka mendu që Kennedy. Edhe ti ke mendu që Kennedy, që sa ferë është. Arbeni, edhe pse ka mendu që Kennedy, tha Nixoni, bëjtë se pranon. Richard Nixon. Shkojmë te... Mas po e përgjigjen kandidatet, mbjemë në Shqiptar. Ka në Shqipni, ka dhe në Kosovë. Intuita. A, mbi emër. Mbi emër që e nëjme dhe në Shqipni. Për në Gjakovë, di që ka? Berisha. Berish. Visë në minat. Edhe në Gjakovë, ka? Merë tjerë, më thështë? Mund me pasë edhe në qytetet tjera, për Shqipidi, për se kështë Shqipni mbi emër që ka dhe këne dhe anë. Okej. A kemi vishë një opcija, no? Jo, ti që do në gjithë natën, po nga këna më shku. Okej, Krasniqe. Okej, Berish Krasniqe, edhe ka një. Mertiri. Okej. Aliu. Okej, hajde bendi. Goshi. Aji. Osmani. Hoxha. Dukagjini. Begaj. Eili. Kjo për thërë. Luiz. Puna e asaj, Olta Eili, ta që shtirët. Fëll. Aliu, ka thonë. Kraja, Kusari, Ilber, Dina, Aslanaj. Hajde të shpjuni moj. Regjia, nëse këta adin të shbim, më njenë dhe tero. Sepse pas dhe tero mi a qëllu, i të hita zërshme. Në Shqipëri i keni babe birë, normal me qatë mbjemen. Hajde. Bile, bile, në dy vena ka i babe birë. Të famshëm, që i njohim. Në dë vena ka i babë e birë. Okej, gjema parë. Dë. Dhe të erë e fitoni, s'ka mo pazeshe. Dë. Pëllë. Babë e birë aktor, babë e birë muzikanta. Jam okej, babë e birë, apo? Ferdi me... Me Elton. Shkurtoj pak. Se një mënë. Dë, katër shronja. Kështu e thonë, Duma, po së jam e sigur. Jo, ajo është Grida Duma. Aj. Ajo... Ajo me nonën e vetë. Me nonën e duhe. Me së bënë humër. Nuk po di du, do e di që konë Shkodër. Ferdinand. Julian. Zef. Elton. Dedo. Yes. Aj. Që aktori më kujtu që kalu në Portokallinë. Ku të dush kalu, zhbërsha të këto, ta shpëllu në Kalifornia, po. Edhe në oksigen ka qenë Julianja dhe kemi shok edhe është djallë dukat. Juli, pëse në akshyrë ka herë. Komi thonë, emra me numra, thuj ti shka. Komi thonë formula, një. Dhe më thonë që ka edhe shkronja, edhe numër, një farë logike, kështu e kemi letë. Dhe e ti letëzoj, duke pasër për asysh që ma ka pru zoti une me vendosë për ju, du mi shfridzu. Dhe e ti letëzoj, dhe gjojnë me mendi ka 2 dhe ka 2 lypi. Numër 1, formula 1. Në 2, B2, aeroplani, B2. Në 3, 3D, animacionit e këto, për ju thëmë për mi majtë mandë ma letë. Numër 4, letra, A4. Numër 5, 5G, rjeti. Numër 6, vitamin, B6.
bëgjash, Ilmanin Mand. 7, 7 up, për dhe aja pia, zup, dhe i vonë që i ka thonë Ilberi. 8, Getici. 9, Ernon, Renon, Ronaldo. Edhe 10, O2 Oxygen, visa mjë trullav. E 3-ta. 3D. E 5-ta. 5G. E 8-ta. Gëtit. E 9-ta. Oxygen, O2. E 9-ta. A tho... Katopi dil. E 10-ta. Dil Katopi. Ronaldo, Ronaldo. Yes, bravo, 2 ti kanë dit. Perfekta. E, kina me shku, kujna dal me tash, lojna ti kini simpatike, e i cila këngë është kjo, shhh, për dy dit lej, me tap, më starojnë me tap, ardit. Gjeri këngën. A o gjetet, Bendi? Po, shhh. Hajde, resht i parë. I këngës. Kushe për e ki? Zamira. A do me hi Zamira dy fish? Jo, së si jam e sigur. Hajde. Mos është byrek. Ku bishe Ustamorati këto? Ustamorati, se shumë? Ustamorati. Po bë, thash, tash... As ka tërë lëkumë, s'ke? Hajde dhe një herë? Ma ke syrin si filgjana, në isa. E ka fumi, jo! Dy filgjona të sy. Fishlo, Ilber? Spitin kongën, a? Që? Vjetë. Hajde, dojnë. Për ta bënë mrapsht. A di pse për bënë në do një mrapsht. Mi unimu, me s'pi kuptu ju që për një mën, edhe për muzikant atje në për Kosovë, për mishtia ta bekesh e shpi, thojnë spedin mira, a kujti bënë pa që fa mërkaj. E, me dy piano do mi vrat të rëzëgjës, që thojnë nëse. E, kush janë këta, e janë modest, thojnë. E, një mëni pak batje, për më s'po bëj ta mas qarë. Valla ju ka një mu. Okej. Shuj, falj. Që një vogël do në pyre. Shuj, pa që asej, dy fish. Dy fish. Bravo. Bravo. Do në lakum, do në baston. Ja, së në njekë njëse, lëmë që këllë apo. Që ta kimet, zdishim qysh miqit, i herë dështë miqit një kime dhe një shkoj një dës e lamë. E pëse me filgjona, pro? Këte e kështë të thëtë valla, e ka një nga sy filgjën, shami boshu, ja marrë e kuj. Kënga, po që si tekst i kërë, sy filgjën, shani do më thonë kja fjesit. Do që unë i vogër të bëstanë. E ka njona filgjan, mirë që si ka thonë e ka njona dëtëmën, puna mja për 7 boston. Me pas thonë, që një vogër dënë shalqi, shra me qitë nësi? Fli. Cila këngë është kjo? Second song. Shnet. Vete ndosë jo. Me një vërë rezervë. A gjëtë? Jo, a? A o gjëta? Së si anagram, po, s'ko me zbëllit. Më rëndësi zavrën e thyme, pas ka? Pa, pa!
Cop, cop. Që do me gota e këtë gjithë. Unë shto me zemrën, do të zemrën e dy pjesë. Do me kop. Që ajo është Instagram, jo po story. Story, story, shqytojnë. Hajde të tash. Është një farë rebusi kë shkronja vë edhe që aty shka ka mena në gotë. Edhe lëja. A o gjithë? Më s'ti hotar në astë, aja vish një story, ka mujtë gjithë shka me ndodha kë. A përdo më të kalëzu? Haj. Dafina, Dafi. Dafina. Dhe? Zëqiri. Se te e ngonë ma shumë. Gjoe. A? Se ti e ngonë ma shumë, këtë të burri vetë. Apo a? Se ki fajnë se ngoj. Edhe këmanë superiore. Baba edhe... Edhe ku të shkojnë solo instrumentit i ka hi jape të Dafinës. Se s'pëkujtëzoj me lafdu si e femen se son të kë nuk bëjë gjumë. Ja, për Dafinën ja foli, osa. Apo a? Jo në Dafinën e ngojnë radio. Det. Spëgjoni, a? Okej. Në gotë shako, Zamir? Me siguri, deri sa është e te i dukshme. Uj. Uj. Ka i vë për para? Vuj. Po? Edhe që ashtu ka të shkru në pa e? Uj, vuj. Vuj, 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 luj. Mikëshyrë storjet edhe luj, luj, luj. Zemra dhem, dhem, luj, luj. E di që t'vjen edhe vuj, vuj, vuj. Kërësërëm i s'pidit ju heqë. Natën e mirë bofshit. Natën e mirë, natën e mirë. Profesioni këtyre personaliteteve. Kushedin e prejkë. Dëfesh? Ju. Shkënstorë. Tri dushmi, katër dushmi ditë. Falë. O, pak, menuva që janë këtë njajtë. Një njëri pesë hera, me ti në këtu nuk kemi, o kulista me ti këshur shikimin. Hawkingu e di që vrimat e zeza i ka studiu, dhe është që e quim? Shkënstorë. Fizician shkënstorë. Një, tri me ditë. Një moj pak. Dëfesh je hi, ata bojnë? Jo, jasë jom hi dëfesh. Ja, ja, po. Ja, kemi, po. Hajde. Michelle Rodriguez. Femën është. Kajtë sala nësi plëtsonit pestat, ja paguim. Kotra se një e gjitha. Cilën e gjitha? Hawkingun. Një, edhe katër në kanë metë. Kajtë sala nësi ja plëtsoni qiftit simpatik nga Klino Kamenica. Ma mirë me thonë se Kamenico Klina. Asafa Powell. Atlet. I famshëm. Ku metëm? Beth Hart, këngëtare. Kush nga ka metë? Rodriguez dhe Maya Angelou. Michelle Rodriguez. Aktore pëthojnë. Oshtë okej, bravo. Katër, Maya Angelou. Qa më rëtë në kompro? A, di krasna e dërë shumë, shita. Hapke emisionin dikur kretë me Maya Angelou. Ta ju një mova bëllë? Moderatore? Jo. Gazetore? Jo. As gazetore dhe nga kam betë? Shkrim të autore. Në emër të stafit oksigen, keni fituar dhe këtë. Falendere. Shuri se kena me hitash të shëshruar me qëtësi absolute gati, se... Pë! Me tap kena me prajkë. Tash me mu keni punë. Pë! Fjallë po fjallit, sila ka kuptim dhe që lezot njësoj edhe këmej, edhe këmej. Quët? Në dy ondë. Po. Kimik, kimik, apo? Po, kimik, kimik, prap. A më vesh me për? Qështë të kajmë një qëka, me për? Qështë quët, që kjo vetije që atër e fjallëve me quët. Aha, okej. Sështë anagram, sështë përshka, me për është. Kushe din, pa prej, për të një. Ardit? Jo. Kushe din? Nobody knows. Pa? Li? Pa li? A të provoj, brëtë. Hajde! Pa lija... Pa lija... Pa lija së nga të të shtë... He, pje! Pa lindron! A, okej. Okej, shkoj. Kë!
mbi emri kompozitorit shqiptar që kompozoi këngën Lemza Agim? Super. Kë, me kë? Unë nuk e di. Mbi emri kompozitorit që kompozitoi. Agim? O, ra, i, a, e, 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 e. Agim? E zërshma, ha? Hajde bendi, Agim? Krojka, e më një madhe muzikës Shqipa, po artist. E gjashta, me rënditjen prej këngve. Pyetje nr. 3, e kësaj natyre, A. Zogu, oqeanik, me krahët më të gjatë në botë, me A. Gjemilit ju kujtu dishka. Qështiret qa i shpani. Me A. Alefant. Alefant, jo. Teo, që këku ka për neva la, për fol ka ma alife. A ti mërë në instrumentit? Jo. A ki violin me veti son të ta provojnë? Fyrë, dhe se di, ma shta me provu, se vishë dhëtë me fryja ti. A. Që shme shta? Me bëmë t'i kalzu dhe frishkron e kimit. Me pytë këtë bashkëvendosin tem Arionin, ma vritë që nëjë nashtë në kish... E, Arioni po, api bënë do punimet mirë, aj. Me shpesë dhe me përshkojnë një për safari, se... Alba? Albatros. E qashtu pra, Albatros, si... E ka ditë, regjia. Edhe përshkak që simpatik, zalen që e ka prejkë për dy fish. Dy fish t'a paguim, që ta se terdhina, diqë Albatros, si... Së, s'ka mundima, emri vjetër i qytetit të Elbasanit. Si u qytë Elbasanit dikur nej? Djeksa, a? Shkodra, Skadar. Bravo! Hajde, hajde! Hajde, hajde! Hajde, hajde! Mirë jak i njësë me së kë? Po, mirë jak i njësë? Së kërë... Ja! Së kë a... Në zanore. Së kë a, bravo, logika, lëp një zanore. Së kë s'ka? A ki pa, a s'ki pa? S'ka po. A? S'ka po. Jo, më s'fëll për ato, për veti fëll, dy fish. Jo, një fish, jo. A ki pa, a s'ki pa? S'kam po. S'kam po! S'kam pa, pra! S'kam pa, s'kam pa, s'kam pa. Së është do teatri më duket me emrin. E fundit. G. Cili metal shkrijet në dorë të njëriut në qëfë se mbajnë pak me gjatë. E ka pikin e shkrijet 29 e 76 gradë Celsius. E manë metal me G. E manë dorë për shabë se temperatura e një soni 37, a i 29.76 e ka pikin e vetë të shkrirjes pra stokfrëla. G. Me G janis. Jo simboli kimik i ti. Klutëm. Me të pas vetë për shemëll për mërkurin, këshim qitë pytjen M. A simboli kimik e ka? H. G. Ta shmi të lypë fjallën. G. Kush e din? Ha? Së përni. Galiumi, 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 Sedati, bravo Sedat, bravo, Sedati nga Kamenica, a? Sedat, a e nga Kamenica, a nga Klina? Nga... Cilin qytet të thuj, që ati ja shkryim? Nga Majlinda. Ja, cilin të qytet ja shkryim që ati? Anë fakt, Lozart i e gjithi, galiumi. Lozart, Klin, Kamenic. Kamenic, kushke Kamenic? Shruja regjia! Fitove ti, shkajt publiku. Fjalla Shqipe, në vend për fjallës së huaj, unë së kumë di që jeni gjuhtar, që i bije që... Letëror, në fakt, jemë që janë ndome. Letërsi dhe gjuhë Shqipe. Po, ne, sa për kemi ma shumë kontakt. Okej. Fjalla Shqipe në vend për fjallës së huaj, ju, unë e kam i thonë, fjallë të huja që i përdorim na, që jenë të mira, po i kuri kemi tonat, pse jo tonat, edhe mi nëmru sa shkronja. Okej. Ta shë thamon.
influenca internacionale. Boma Shqip, numër e shkronjat. A më shënua? Pra i dhe Allah për kaba, që në më rënë me jetu dhe me vepru në këtu. Influenca internacionale. Dë fesh? Jo. Kush e ka prek? Unë. Okej? Okay. E këmë bo ndikimi botëror. Influencë. A bën? Po shqip, po për... Bën, dë fesh? Dë fesh. Preke. Ndikimi ndërkombëtar. Sa kë shkronja për të dalin? E i këmë bo vesh të ashtë në shkronja. Hajde të shkronjim. Hajde të shkronjim. Hajde të shkronjim. Hajde të shkronjim. Në më dhejtë, me do. 19. Bravo! Falendihet. Edhe kur kemi kësi dilema, ja këmë shkru Ramonit, paqarizit, ja Ronit tonë. Profesor e këna posë. A po? Po. O i mirë? Po. Okej, okay. Qështë e këmë shkru? Njësia speciale gjuhës Shqipe, ja shkru e i po, këtu jëmë dhe me këtë. Drejtë shkrim, a jeni gati? Dhe me këpytje liki drejtë shkrim, a jeni gati? Ha, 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 po, gati, ndikimin ndërkombëtar me e a pa e? Se ka, afse? Pa e, kështu që në me shkojnë. Në kam su mirë dhe më thonë pa profesore. Pa e në fund, pa e në fund. Jo, jo, se me qenë specialist ose sociolog ndërkombëtarë, shkojnë. Mm-hmm. Ja, e dishim nga që pa e, po pse e tukon mi vetë njësin speciale? Detyrë matematikëre. Heqë mos u këthe kaonë. Këre. 2-5-6-8, shumë zonë një eksisel në boni, për minëzër numërin 21. 2-5-6-8, përmi nëzër numërin 21. Shumë zonë një pjë, shka të dëni? Pak e zonësh me po, s'ka për shka ju bëj. A, ka për tja? Shuj, e inteligent të ti. Edhe tja është gjënja më konë njëtë në familje marë bëjnë. Shumë zoni, boni shka të doni. Pjestoni më ledhni, zbretni. Kofshit zot, vish shumë zoni, vish bima i stenishin. Dë, pes, gjash, shtetë, barazime 21. Shumë i poshtër e ma. Dë, 5, 6, 8, barëzim e njës të një. Ardit? Këtu më nujo. Muzikantat mi ditë, matematikën, para, se dhe ju gjotarët i një lëmë me matematikë, po, këta ta kanë kalu, këtë e kanë ditë. Hajde, që shmi bojës të një, laki fa ideje. 2 plus 5, 7. Mës nëj? 7, 3, 6. 42 mërë burë, se për t'hidhët një shumë zukë. Shtatë plusë. Kushe preki? Ona. Dë fesh? Dë fesh. A ki boa? Hajde. Dë plus pas. Po? Bujnë shtatë. Po? Shtatë plus... gjashtë. Bujnë tram dhejtë. Shka e ka vetë? Plus tëtë. Nisë të një. Bravo! Kjo ishte loja. Edhe kjo ka gjithë? Po bënë fund të gjithë, apo... Po, po kjo e preki. A pishen gruja me flatra. Qedora? Qedora se kele më shku në asociacione, për ndryshe... Fandir. Kandidat, nice. Aja ka gjithë maj pari. Nica. Herë thiri dreni, herë Nica. Herë ma kërmal. Herë ma kërmal është kuptim kështu global. Makromal është e vogël po, përdi e madhe po. Mikroval, thirët ka të unë i ti. Ska ndash për pranu, kanë bo makromal. Mes për anësi, makromal. Që? I pare ka gjithë njumrat. Qështë ta roke, bre? Nuk ju vje marre, muzikantave, dy gjuhëtarë këtu i thojnë Wilbert Digitron. Digitron, thuhet.
Shikos të ndëruar me një shift simpatik, Klin Kamenis, këpëjemi pas reklame me asociacione.